granit. Un rash dashuri ku lexova lepur vrapo. Ti me siguri edhe ti ke rënë në dashuri me këtë libër, Tap Dajkut, dhe maratona vazhdon. Dhe nuk janë libra të vegjël, po janë libra voluminoz, po që kur fillon ti lexosh, me të vërtet ma gjepsesh nga stili dhe në fund fundit është jeta jonë e përditshme. Dhe kjo është akoma më e rëndësishme. Granit, maratona ka arritur 1, 2, 3 dhe jemi te pjesa e parë afër finishit i cili është lepur i prerit romani i katërt. Po, që është romani i katërt. Po, kur e lexova të parin lepur vrapo me të drejtën, rash në dashuri me këtë libër dhe me përkthimin tënd që as ndihet fare, është aq elegant, aq fin, sa nuk ndihet fare dhe më e bukur është sepse ky roman ka një pasuri të jashtëzakonshme fjalë, pra nuk është me atë gjuhën e thjeshtë. Është vërtet jeta e përditshme, jeta jonë e përditshme dhe të duket sikur kush i lexon gjithë këto libra që na kujtojnë luftën dhe paqen. Por po ashtu si kemi lexuar gjithë qejf dhe si kanë shkitur ato libra, ky na tregon jetën tonë. Pra nuk është historia e një kombi, por është historia e kombit nëpërmjet jetës së njerëzve të përditshme. Dhe ne këtu gjejmë gjithë dilemat tona, për jetën, për vdekjen, për tabun e seksit e për gjithçka tjetër. Edhe ti the që edhe unë kam rënë dashuri me përkthimin nëpërmjet këtij libri, sepse ky libër është përkthyer gjatë kohës pandemisë, ishte era e parë në jetën time që përktheja në kohë të plotë. Dhe aty zbulova që unë mund të përkthej nga mëngjesi deri në darkë me një pasion të madh. Pra si një profesion, të kthehet në një profesion. Më ngjalli një dashuri për përkthimin dhe ka 2 vjet që i kushtohem me kohë të plotë përkthimit. Dhe kjo dashuri lindi nga lepur. Dhe fatmirësisht edhe u vlerësua me çmim. Që e meritonte çmimin kombëtar. Pra ky libër ka marrë çmimin kombëtar lepur vrapo. Çmim kombëtar ndërsa libri i tretë është vlerësuar. Ky libër ka marrë 3 çmime në Shtetet e Bashkuara. Çmimin e kritikës, çmimin Pulitzer dhe një çmim tjetër. Dhe ky libër është vlerësuar kaq shumë. Tani pse këtu doja të ndaloja. Janë libra voluminos. Pse është vlerësuar? Ka dy gjëra tek shkrimtarët. Çfarë thon dhe si e thon? Se cili libër flet për një dekadë të jetës amerikane të përthyer në një familje, të ky personazh i famshëm dhe gjithë lexuesit thonë është voluminos, por unë do e lexoj nga fillimi, nga romani i parë deri tek e fundit, sepse mënyra se si vini e rrëfen historinë të një familjeje në dekada të ndryshme është maqepsese. Ky shkrimtar është mjeshtër. Pra pyetja është pse Abdajku dhe shkrimtar që kjo Alba si aty shof Fuentes o Oates e tjerë lexohen në shekull tjetër, ju është shkruajtur në shekull 20, sepse si e rrëfen këtë histori është ja zakonshme, e fillon dhe do të shkosh deri në fund. Po dhe unë e thash edhe pak më parë, kur e lexon, gjen shumë gjëra të jetës tënde të përditshme, pse sa ai ka shkruar, personazhi është e një familje e shtresës së mesme. Nuk ndodhin gjëra të mëdha epike. Pra nuk kemi të bëjmë me heroin e jetës së përditshme. Po. I biri, gruaja, problemet martesore, çështja e seksit. Që janë të gjitha të jetës përditshme, por duke lexuar, sikur ti si lexues hyn brenda një tabloje dhe bësh pjesë e asaj. Bësh pjesë. Shiko, lepur vrapo. Shtum kam se dhe ne jemi duke vrapuar për të botuar libra ti sidomos. Por, me klasi po e bëj. Lepur i vrapo ka këtë gjë që personazhi ndodhet në udhkryq, është një pjesë shumë e bukur që më pëlqen, niset fare pa mendimin që nuk do përfundojnë shpiku e pres gruaja 7-0. Dhe ai merr është në udhkryq dhe merr një rrugë tjetër. Rastësi është kjo? Kjo kthesë që mori jeta e tij apo ishte e brendshme? Ai e mendonte, po e mbyste ajo monotonia, konvencioni i jetës shoqërore dhe ai merr vrapin për një jetë tjetër? Ky është personazh që vrapon mbas instiktit që ka brenda vetes. Me mendje mund të mendoj diçka tjetër, por instikti bën që të dal aty në errësirë dhe të vrapoj. Dhe që vazhdon i njëjti ritëm edhe në dhe ky episod e ka bër Abdajkun të rikthehet, të vazhdoj. Ta ndjek
këtë ecje në kërkim të lumturisë. Dhe ky është lepur i pasur. Gjithçka që humbi tek lepuri kthehet, humbi gruan, shkoi me dikë tjetër, po bashkëtonte. Fëmijat, fëmia shkoi u lidh me dikë tjetër, me një vajzë. Dhe një farë mënyrë tek shtëpia e tij u pushtua nga një zezak dhe një adoleshente me cilin u lidh. Gjithçka u shkërmoq. Dhe pastaj në vendimin e tretë, gjithçka i fiton gjithçka. Dhe pyetja është, a do jetë i lumtur? Zigzaket e jetës apo jo? Këto janë gjithë, prandaj kemi një libër fantastik në kërkim të lumturisë. Po. Dhe thua, e gjeti lumturinë? Jo, është kërkim. Po mirë, këtë veten e ke gjetur, te ke lexuar, unë kam gjetur shumë. Janë gjithë zigzaket e jetës. Mendoj se të gjithë ne kemi kaluar nëpër zigzake e jetës. Këto pyetje eksistenciale dhe këto përjetime, shoqëria shqiptare po i përjetojnë tani. Po. Dhe disa edhe unë ka përpara. Pra, është drogës, po, gjitha. Tabuja e seksit. Tabuja e seksit që ky. Pra seksi për qepa apo për detyrë. E trajton ka një çasti të jashtëzakonshme, shumë bindse. Mendoj që shoqëria jonë do të përballet me këto ngjarje, me këto episode, me këto dilema eksistenciale, ose ne jemi aty. Jemi aty dhe drejt asaj do të shkojmë. Prandaj edhe unë e gjej veten edhe si përkthyes, po e përkthej me gjithë shef. E di pasionin tënd, ke krijuar një emër jashtëzakonisht të mirë te përkthimet dhe të bësh një punë të tillë nuk është gjë e vogël. Dhe unë prandaj të vazhdoni, kush nuk e ka marrë lepurin vrapo, lepurin kthehet, duhet i lexoj më parë këto dhe pastaj të vazhdoj, ju duket sikur është një libër voluminos, sikur është një libër si por ama po të filloni ta lexoni do thoni sa i shkurtër është. Lexo shumë. Kam të drejtë apo jo? Lexo shumë shpejt.